un si që dini tani e hoqe apendicitin, zor qorre që u quka, nuk e dija që quet zora qorre, tani duhet heqin zbashku zorën qorre të Shqipëris në 14 maj. Ta marrësh në konsiderat se mund votosh për dikë, që sa do të quni mirë tjetë, minimumi ka i problem, minimumi ka i problem, nuk është mirë që i vënë dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. Rruga është e qartë, e drejtë, është përpara. Tashi si do të marrim dursin ne, të kthehemi kështu ta fusim ke zorra qore. Si mund futet dursin zorë qore tash? Shaj Edi Ramën gjithë ditën, maj gjithë ditën televizorin ke vrima e zorës trash, më falë, zorës qore, edhe knoqu. Po jo them shumë troq. Kush do fusi ga morin me vesh gjata në bashki, ta haroj qeverin. Ta haroj mbështetjen nga qeveria. Nuk mundet kur të na vëmë për parat faktit kryer. Me demek në emër të votës dhe të na detyrojnë të bashkëpunojmë me individ të shpallur non grata, jo nga unë. Me individ të shpallur non grata, jo nga Malizi, as nga Maqedonia, po nga shtetet e bashkuarat Amerikës.